Lajmet e përditshme me histori njerëzore të thurura me boj kërcejnë në kanavaçën e ndërgjegjes son. Ndërsa për moderatorin dhe artistin Ilir Paço, fletët a katër me lajmin e ditës janë tabloja arratisjes nga realiteti shpeshherë i trisht. Ilir Paço hapi ekspozitën e tij Presioni i lirisë në qendrën kot pranë kryeministrisë me piktura të skicuara mbi fletët e lajmeve. Ai e quan këtë ekspozitë një ditar të tij, me ngjarje të ndryshme mes vrazhdësisë së lajmit dhe lirisë së pikturës. Ekspozita është konceptuar në fakt në një si një lloj ditari, ku ai që shikon pikturën, vizatimin, skicën, mund të shojë datën poshtë, i mund të mësosh ngjarje të ndryshme. Në fjalimin e mbajtur për miqtë e tij artist, gazetar dhe politikan të pranishëm në ekspozit, Paço citoi piktorin dhe moderatorin amerikan Robert Ross për të treguar ndjenjën e represionit nga edicionet e lajmeve dhe atë të gëzimit që jep piktura. Bob Ross, do të thotë duam piktura të gëzueshme. Nëse doni gjëra të trishta, shikoni edicionin e lajmeve në televizion. Unë ka pësit të dyja. Brënda ekspozitës multimediale ishin 6 televizor pas të cilëve shfaqej moderatori në studion e lajmeve, njëkohësisht të artit. Ekspozita me 35 grafika e kuruar nga Albana Kozeli do të qëndroje hapur nga data 12 shtator deri në 10 tetor.